shkak për mungesën e progresit dhe luftën kundër pastrimit parave, është vetë korupcion i qeveritarë që është imbjellur të ashmën në gjdo qelis të shtetit dhe të administratës. Këtë e ju e ndjeni në kurizin tuaj. Nuk ka nevoj të kujtoj përgjimet gjimet anti-mafias italiane, që të regoj se Shqipria të është këtë në një parajs edhe për në dragetën, e cila pastron parate krimit organizuar me e ndërtimit në bashkinë e tiranës. Raporti të departamentit Amerikan të shtetit e thotë qartë se investimet në pasurit paluoqme dhe projekte të zhvillimit biznesit janë dhe metodat më të përhapura të pastrimit të të ardhurat paluoqme. Me 25 pril, garantia mun dhe qeveria që do dajnë nga vota juaj, duke filluar nga unë i pari, Kryeministri jashëmi Shqipris e deri të zyrtari më i fundit, do të jemi të hapur para drecis, do të jatë shlirojmë drecis duartë për t'ja dhënë prangat kujdo zyrtarit korruptuar që vjedhë bukën e gojës fmive t'uaj. Që e këthe në vendin një paraj së të krimit, paliqëmëris.